Shikues së nderuar të Albo Televizion, ju përshëndes sepse ju ndiqni edicionin informativ të lajmeve. Banorët e fshatit Çepun të bashkisë Gjirokastrës ankohen për mungesën e energjisë elektrike. Ata thonë se ky fenomen i përndjek për gjatë gjithë vitit, nërse shkak për këtë janë linjat e amortizuara. Banorët e fshatit Çepun të bashkisë Gjirokastrës ankohen për mungesën e energjisë elektrike, një fenomen që ndodh jo vetëm për gjatësinë së dimrit, por çdo muaj viti. Ata thonë se kjo situatë përsëritet kjo pasi rjeti është i amortizuar, linjat janë të vjetra dhe nuk janë marrë masa konkrete. Problemi është kryesisht për moshat e treta që jetojnë vetëm në banesë, ndërsa janë edhe të sëmur. Jo pak herë ndërprerja e energjisë elektrike u ka shkaktuar dëme në pajisjet elektroshtëpiake. Po drejtat tani së thomu, vijen, fiken. Si a bëni, ju jeni edhe moshe thyër, ka persona që me telefon, hap telefonin kur shkoj në tualet. Qartë të boj, me të keq. Aty këtu tuk e majtur. Ka në ardhur e kam parë gjëndjen? Ka në elektricistët? Kus do vijat këtë? Asë një punojës. Do vijat. Kjo është situatë që sa herë bje shi përsëritet në fshatin duaj. Edhe kur s'ka shi, jemi shumë kur s'ka shi, se sa kur ka shi. E kupton? Jemi, do me thëmë, nuk flas dot. Linjat janë të vjetra, të amortizuara? Krejt, qartë të them, nuk disht qartë të flas. Luan me sjetën, s'ka ku të vej, do me dhe në atë ko, keshim kanile, keshim fener, keshim... Jo e të shi, dhe qiri u maron, sa do marë, dhe qiri u qiri sa do marë, që ndalëm dot. Kështu që gjënja është kritike. Sa familje ka këtu që kam betur? Po, gjithë që puna është pa drita është. 10 dite më pa drita, këtu s'ka, lartë ka, si shpegohet. Fatura rregullisht, pa diskutim. Vjen ajo e pensionin, na bje pensionin e në vën. Dritat, ujin, rregullisht, edhe me ujë, dhe ujë s'kemi, jemi në hall me ujë, ca ujë i qelë, po. Vjen ani cirë ta shiko që jo më të bësh gjellën të lashenët. Jemi në hall të madhë. Nesëm, po s'vin ato, njëherë s'vin dhe prishen gjërat, lavatriqe, frigorifere në ato dhe defekte do bëjnë. Janë mushje, përshimë, janë në punë, drita tikin dhe prishen. Njemi e në këto manda me zhvillimet kryesore nga vendi. Shqipëria është një vend me zgjedhje që njihet për prodhimin e ullirit dhe vit pas viti fermerët po rrisin sipërfaqet e kultivuara. Ekspertë thonë se këtë vit prodhimi i ullirit ka qenë më i mirë se vitin e shkuar, megjithëse pasojat e ndryshimeve klimatike me një ver të thatë. Por sipas specialistëve, tregu i vajit të ullirit vazhdon të përbëhet mjaft sfida dhe niveli i eksporteve betet ende i ulët. Aktualisht sezoni vjelljes së ullimit dhe prodhimit të vajit në vend është në pikën më të lartë. Ndërkohë, ndryshimet klimatike kanë ndikuar këtë vit edhe tek ulliri, kjo sipas specialistëve, pasi ka patur një ver të thatë dhe kjo ka ndikuar tek lloji i ullirit. Megjithatë, sipas vlerësimeve paraprake, prodhimi pritet të shkojë këtë vit në mbi 120.000 tonë ullinj nga 117.618 tonë ullinj që ishte sipas dhënave zyrtare të Institutit të Statistikave në vitin 2023. Këtë vit vaji ulliri tregtohet nga fermerët apo nga fabrikat 8 deri në 10 dollar për litër, nga 5 deri në 6 dollar për litër që ishte vitin e shkuar. Një nga faktorët që po ndikon në çmimin e rritur të vajit është rritja e kostos së vjeljes së ullimeve pasi nuk ka fuqi punëtore dhe për këtë arsye ka këtë rritje të çmimit. Korporata ndërkombëtare financiare Antari Grupit të Bankës Botërore dhe Shoqata Shqiptare e Bankave kanë shkruar një marrëveshje bashkëpunimi për të fuqizuar shërbimet financiare digjitale dhe zhvillimin e fintech në Shqipëri. Marrëveshja u nënshkrua në Tiranë nga presidenti i Shoqatës Shqiptare të Bankave dhe menaxheri rajonal për Ballkanin Perëndimor i korporatës ndërkombëtare financiare. Ky bashkëpunim fokusohet në 6 fusha kryesore për të ndërtuar një sistem financiar më të fortë dhe gjithëpërfshirës në Shqipëri. Avancimi i open banking, intensifikimi i mundësive me dikim për zhvillimin dhe ofrimin e asistencës teknike për të mundësuar integrim më të mirë dhe përvoja më të mira për klientët, shfrytëzimi i teknologjisë cloud, fuqizimi i sektorit financiar në përputhshmëri me standarde ndërkombëtare të mbrojtjes së të dhënave. Është një projekt i cili pritet të marrë shumë shpejt jetë dhe që do të ndikojë për të forcuar infrastrukturën financiare duke promovuar kështu dhe inovacionin.
Shqipëria është pjesë e zonës gjeografike të skemave të tregut unik të pagesave në euro prej ditës së djeshme. Banka e Shqipërisë ka publikuar njoftimin zyrtar të Këshillit Evropian të pagesave pas miratimit të kërkesës së Shqipërisë për anëtarësimin në zonën gjeografike SEPA. Ku thekson se Shqipëria nga dita e djeshme është pjesë e zonës gjeografike të skemave të pagesave SEPA. Përfitimet e Shqipërisë nga pjesëmarrja në SEPA për qytetarët e ekonominë janë të shumëfishta. Ulja e Kosovës është përfitimi i parë, më i prekshëm dhe më i madhshëm për të gjithë qytetarët e bizneset shqiptare. Me kryerjen e transfertave nëpërmjet SEPA-s, kostoja e pagesave ndërkufitare në euro me vendet anëtare të skemës vlerësohet se do të jetë minimalisht 5 herë më e ulët. Me nivel kombëtar, ky anëtarësim nxit përfshirjen financiare, redukton përdorimin e parave fizike, zgjeron produktet dhe shërbimet e pagesave dhe nxit zhvillimin e teknologjisë financiare. Në një plan më të gjerë, përfitimet e tjera do të shtrihen në fushat e tregtisë, turizmit, remitancave, investimeve direkte. Projeksionet vlerësojnë se në afat të mesëm, ekonomia shqiptare do të përfitojë 200 milion euro nga anëtarësimi në SEPA. Dalemi tashmë në një blok informativ nga Bota. Grupi militant Hezbollah ka lëshuar 250 raketa dhe prerjet e tjera drejt Izraelit për gjatë 24 orëve të fundit duke plagosur 7 persona. Ky ishte sulmi më i rëndë me breshëri prerjesh për muajin e tërë. Goditjet u kthyen në përgjigje të sulmeve vdekjeprurëse izraelite në Beirut, ndërsa negociatorët vazhdojnë përpjekjet për arritjen e një armë pushimi. Disa nga raketat arritën në zonën e Tel Avivit në zemër të Izraelit. Ndërkohë, një sulm izraelit me një qendër ushtarake në Jug Perëndim, mes qyteteve Tiros dhe Nakuara, la të vrarë një ushtar libanez dhe plagosi 18 të tjerë. Ushtria izraelite shprehu qartë duke deklaruar se sulmi ndodhi në një zonë luftimi kundër Hezbollahut dhe se operacionet e ushtrisë kishin si objektiv vetëm militantët. Kryeministri përkohshëm i Libanit, Najib Mikat, i dënoi sulmet e fundit duke i cilësuar si një goditje ndaj përpjekjeve të udhëhequra nga Shtetet e Bashkuara për dhënie fund të luftës. Presidenti Volodymyr Zelensky thotë se është mundësi që lufta ruse kundër Ukrainës të përfundojë në vitin e ardhshëm. Kur do të përfundojë lufta? Kur Rusia dëshiron që lufta të përfundojë? Kur Shtetet e Bashkuara të marrin pozicion më të fortë? Kur jugu global të qëndrojë me Ukrainën dhe të qëndrojë me fundin e luftës? Ka thënë Zelensky në një bisedë me përfaqësuesit e huaj të mediave në Kiev. Zelensky tha ashtu nën se ai ka besim se të gjitha këto masa do të zbatohen dhe vendimet do të merren herët apo vonë. Nuk do të jetë një rrugë lehtë, por jam i bindur se ne kemi gjitha shanset për të dalë ban vitin e ardhshëm. Do doja gjithashtu të dëgjoja propozimet e presidentit të ri të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe mendoj se do t'i dëgjojmë në janar dhe do të kemi një plan për të dhënë fund kësaj lufte, ka deklaruar Volodymyr Zelensky. E zgjedhur i presidentit të SBA-s Donald Trump për këshilltarin e sigurisë kombëtare Mike Waltz ka paraqitur strategjinë e administratës arshme për drejtimin e konfliktit në Ukrainë. Ai tha se ekipi Trump do të filloj të punoj për negociatat që nga dita e pare mandatit të Trump, e cili fillon më 20 janar të 2025-s. Duke folur në Fox News, Waltz theksoi se një prioritet ky është të jetë organizimi i bisedive mes Rusisë dhe Ukrainës, me qëllim që të bashkohen dy palët për të negociuar një armë pushim apo marrëveshje paqeje. Ne duhet të diskutojmë se kush është në këtë tryez, nëse do të jetë një marrëveshje, një armë pushim, si të vendosim dy palët në tryezën e bisedimeve, pastaj cili është qëllimi i marrëveshjes. Valls, një kongresmen nga Florida, theksoi gjithashtu rëndësinë e procesit dhe përfshirjes aliatëve europianë të Amerikës në këtë proces. Trump ka premtuar në mënyrë të përsëritur të jap fund konfliktit dhe ka shprehur shqetësime për natyrën e tij në rritje, veçanërisht pas rritjes së përdorimit të armëve të avancuara. Si një kolonel në pension dhe dikush që shihet si ekspert për kërcënimet e sigurisë kombëtare, Valls shpreu besimin se administrata Trump do të punonte me shpejtësi për të rivendosur perëndimin dhe për të dhënë fund këtij konflikti. Kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ lajmësh. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkëndajemi këtu. Mirupafshim.